Përshëndetje, kam vendosë të ju dërgoj një historinë time, po le të bëhet qëfar të bëhet. Edhe kur ta ndëgjoni historinë time, do të qeshni me mua. Jam një zotëri i viteve të 40-at dhe jam familjar tani në këtë kohë. Tani të gjitha rrëmujat që u banë, jam pak për fajin tim se ashtu janë kanë rrethanat që mund të kuptoja ndonjë sen, por unë hiq e u bana gazi i botës. Njëherë pata një njohje dhe çdo gjë shkonte për mrekulli. Shkoni me njëri tjetrin shumë mirë dhe bisedonim dhe ishim të dy të kënaqur njëri me tjetrin. Unë e kisha menduar që me një vajzë kur s'do kem lidhje të fortë derisa të martohem. Mirë po, edhe vajza ra dakord dhe ne caktuam edhe ditën e dasmës. Edhe unë i bëra përgatitjet dhe shpenzova mjaft para dhe ishte çdo gjë gati. Kur natën e dasmës më thotë kjo vajza që nuk vi nuse të ti. Unë mendova që kjo po bën lojna dhe i them, ani, mos hajde, se po vi unë të ti. Ore, po të them më të vërtet, unë jam nusja e tjetër kujt, e s'do jem e jotja. E pyta a je në Terezi, moj, që po thua, mos bën hajgare. Jos po bëj hajgare, ja po ta tregoj se kush do jetë burri im. Ma tregon që afër saj ishte shoku im, më i ngushtë, dhe kishte dorën për rreth qafes saj. S'ju besova syve as fjalve që më thoshin. Thoshin që jemi njoft qysh ditën që jam njoft unë. E i kishte pëlqyer shoku jem. E prandaj kam ardhme ty që të jem më afer shoku tënd. U nervozova shumë, s'ju lash gjë pa jo than, dhe ju them, ani, ma mirë tani se ma vonë, se akoma si kam shpenzu të gjitha parat. Me njëherë u nisa të shkoj të ju them atyre që kisha rezervu restorantin dhe atyre të muzikës që s'do ketë dasem e çdo gjë është anullu. Ato vetëm qeshin e me thonin, ani të po gjem një nuse tjetër, sa me ba adetin. Unë që ditë të shë, por mendoja me vete, ani qeshni ju se ju ka ardhë dita. Ika në shtëpi dhe ju them prindërve që s'ka dasem, as nuse. Po pse pysnin ato? Por nuk u habitëshin. Ju të regoj që shoku im i mirë ma ka marrë nusen. Ani me thot babaj, po shkoj të gjej një tjetër. Sa thjesht e more, ore baba, a je në Terezi, ku kam unë tani mendjen me gjej një nuse tjetër pa u qesu? Baba i qeshte dhe thot, po beso një tësh po shkoj të gjej, se kemi shpenzu para mjaft, e mos të na shkojnë kot gjithë ato shpenzime. Kemi rezervu restorantin, muziken, kemi thirë musafiret. E kështu vetëm nusja mungonte. Të gjitha i kam anullu, i them. Haj se i thrasim për sëri që do vim, e unë po shkoj gjej një nuse. Diku tjetër. U çuditësha se sa të qetë ishin. Ore baba, ti s'je në vete. Unë jam kaluaj me mend të kokës e ti don me më gjetë një nuse tjetër, pa njohur unë se kush është aja. Po e çka se e ke njohur, ja që të la në ditën e dasmës,
e çdo të bësh tash ishte e vërtet, unë e njoha e u pajtum me te gjitha, e me la ditën e dasmës. Babajtja ishte mush mendja, me shku gjithsesi me gjithë një nuse diku, e asve se dija se qfar nuse don me me gjithë. Tani në këtë kohë që kishte ardhë, koha me shku musafiret në dasëm. Kryesorja a iku me makinë e ti, e unë thoja me mend, ose jam unë i marë, këto ose janë të gjithë të lujtur mendesh. Nusja me thot pa pik turpi që mora shokun tënë, pronari restorantit me thoshte hajde se këto ushqime te po i hanë dikosh. Babaj me thoshte që po ta gjej një nuse tjetër tani. Zdi, por po luaja mendesh, se zdija qëfar po bëhej. Pas disa minutave, po vjen babaj të i ra burisë makines. Ndolim të shtëpis, unë dhe mamaja, me pa qëfar donte të thotë. Hynë në borë dhe nga atje me thotë, hajt babushi, veshu se nusja është në makinë, e po shkojmë në restorant, se do kenë fillu të vinë musafiret. Dhe nisi të vazojnë në mes të oborrit. Ne nuk bënd të za, por nuk ishte e surprizume, dërsa unë zdija qëfar po bëhet, e apo jam ba i marë, apo jam në ndër. Me të gjitha këto mbrapshtime që u bënë. Vjen babaj me mërë për dore e me thotë, veshu se nusën ta kam pronë, e gjeta një dhe është në makinë. Mere shko ti martohu me te, i them se unë zdo të martohem, sonte. Atë nuse unë nuk e njo, ore to, sonte do martohesh, don apo nuk don ti, kemi bëjnë gjitha të shpenzime. Tani isha krejtësisht jashtë logjikës që mund të mendoja, dhe zdia ma shtëbeja. Babaj me mori për dore, si dikur dhe isha i vogël dhe më qonte të makina. Brenda ishte një nuse e veshun me velo dhe e mbulume me shami që si dukej fytyra. Që kjo do jetë nuse jote, me thot, dhe ishte i gëzuar. Nuk po kuptoj, i them, ma ku gja, po bani qëfar të dini, e unë zdo vi në dase. Jo besa, thot nusja, që ishte nën duvak. Ti do vish pa tjetër se ky burri me ka thanë do të martoj me djalin tënd. Mere ti i them burrin që të ka thanë se me mu zdo martohesh. Kur diçka mu kujtu, zani i nusës, më ngjau me zërin e vajzës që desha të martoheshe. Dhe u afrova ja hjeka duvakun. Gati sa smë ra në vend nga habia, ishte vajza që kisha ba plan mu martu. Ma kishin ba këtë loj, të gjithë së bashku. Fillun të qeshin babaj edhe nëna, por edhe nusja. Dhe nusja thot që kamera e fshet edhe ndrit, e qyrte në basku ishte me të vërtet kamera. U qu dhe më përshafoj, të tre dhe më kërkuan falje për shqesimin që më kishin bërë, shkaktu. Tani po qeshnim të gjithë, dhe babaj më thot që tani letë nisemi se dasmoret do kenë arritur. Unë me shpetu vesha si dhëndër dhe unë nisme për në restorantin ku ishte planifiku dasma. Kur hymen në mbrenda, muzikantët ju thonin dasmorve dhe dhëndri menusen që do shikoni
se pare një pjesë të filmuar nga kamera e fsheh. Ju lëshoj dasmorve filmin dhe kur mbaroj u qeshen të gjithë dhe do të rokiten po ashtu të gjithë. Nisi e dasma dhe e kalume diku deri mbas mesnate me muzik e me gëzim. Ishte një dasëm e pa harruar dhe do kujtohet gjithmonë. Sidomos mua asë që do me hiqet kokët dasma ime kur deri të jem. Shiqus të nderuar, në ndishtni edhe me tutje në kanalin tonë me tregime të reja.